Claudia Duro nga Tirana ka ardhur në Prishtinë për të festuar ndrimin e vitit, thotë se po i pëlqen atmosfera e fund vitit në kryeqytetin kosovar. Unë gjendem në Prishtinë, në fakt është hera e parë që unë vi për festat e fund vitit në Prishtinë, është një atmosferë jashtëzakonshme, njerëzit janë shumë i kpritës edhe këtë gjë nuk e kisha ditur në fakt. Prishtina është shumë shumë e dashur, do ta festoj, besoj në shesh këtu do jemi, deri në orën 12, pastaj do shkojmë në një lokal për ta festuar me miqt. Por ndryshe nga Claudia, kosovarët vazhdojnë traditën që vitin e ri ta festojnë në shtëpi me familje. Violeta Zatriqi thekson se ditën e dytë dhe të tretën do dalin për të festuar në ndonjë lokal të Prishtinës. Sonte do ta festojmë në ambientin familjar, do të thonë në shoqëri, në shtëpi. O natën e dytë dhe të tretë do të dalim në një lokal. Sinqerisht e faleminderoj edhe për gëzoj kryetorin e komunës Prishtinës për këtë ambient shumë festiv në qytetin tonë, ku po kënaqemi, sidomos sot dita festive dhe po ka argëtim dhe po ka ku gjallëni në shesh që do të thotë shumë mirë. Gjithmonë është thënë që për ndrimin e viteve kosovarët shpenzojnë shumë, por që Fitim Abrashi thotë se për këtë fest ka bërë shpenzime modeste. Si zakonisht në shtëpi, me familje, me fëmijë, jo në diçka më interesante, më diçka. Zakonisht e presim në shtëpi. Jo në shpenzim kush e di sa, shpenzime modeste sa për një familje mesatare të Kosovës kështu. Lokale të shumta në kryeqytet kanë organizuar mbrëmje muzikore me këngëtar të ndryshëm për të pritur ndrimin e viteve. Ndryshe përveç lokaleve private, komuna e Prishtinës nuk ka paraparë ndonjë aktivitet për të shënuar ardhjën e vitit të ri.